Mardhënjet burr me burr është vepra më e ulët, vepra më e shumtuar. Allahu I lartësuar ka shkatruar një popull me dënime të ndryshme. Për shkak të kësaj vepre të ulët, njerëz të cilët e bëjnë një veprim të tillë janë njerëz pa nder, pa moral, janë njerëzit më të ulët. Muhamedi alayhi salam I ka mallkuar njerëz të tillë. Allahu na ruajt nga këta njerëz, sepse shkatrojnë njerëzimin, janë kundër jetës, janë kundër shoqërisë, Zoti na ruajt.